Po kalon të rrugën e moshuara përfundon poshtë rrotave të autobusit. Një moshuar ka përfunduar tragjikisht në rrotat e një autobusit teksa ishte duke ecur në rrugë. Ajo po kalon të rrugën kur shoferi nisi autobusin pa e pargruan se po ecte fare pran automjetit. Më tragjikja vjen më pas kur mjeti i madh pasi e përplase shkel me rrotën e përparme. Në pamje duket se si e moshuara zvarrite disa metra derisa autobusi ndalon. Nuk dihet nëse e moshuara ka ndruar jetë, por nga pamjet vështirë se mund të pretendohet se ka shpëtuar.